Pas 40 orësh kërkime, shfatona i ziri u vra ditë më parë në Serbi. Fatona i rizi i dyshuar për vrasjen e policit serb dhe plagosin e kolegut tij në Loznicë të Serbis, është verë pas 40 orësh kërkime, si që deklarojnë autoritetet serbe. Zëvëndës kryeministri dhe ministri i punëve të brendshme i Ivica Dacic ka deklaruar se i dyshuar i për vrasjen e policit serb dhe kolegut tij Fatona i rizit është vrarë nga policia serbe. Pjesëtarët e policisë vran vrasjen e policit në afërsitë Loznicës së Dacic. E në lidhje me këtë temë në një prononcim ka folur edhe profesori Muhammed Kelmendi. Ai vënë pikpyetje ikjen e Ajzirit duke nënvizuar që mund ta kenë ndihmuar bie serbe. Kriminalët serbomdhënë Dacic e Vucic dolën shpejt me dhëna se si u kryer rasti në Loznicë, shtona i më tutje. Fatona Ajziri ishte në burgun e hapur në Kosovë. Krye dënimit ishte në përfundim, iku nga burgu dhe shkoi në Serbi. Rasti i tillë tregon se bie serbe e kriminalëve të luftës Vucic Dacic është aktiv në Kosovë. Natyrisht se kjo nuk është një gjë shumë e rëndë. Fakti se shumë institucionet e Kosovës nga Umnik dhe Ulex u angazhuan në shërbëtorë të regjimit serbomat tregon se skenari serb për Fatona Ajzirin fillon nga ikja nga burgu dhe përfundon me ekzekutimin e tij në Serbi.